Elena, si e ke parë këtë performancë? Unë e pash në TikTok nga dikush që kish pas edhe temën e këngës të eksorcizmit, të filmit të eksorcizmit që nuk është kuptu se çfarë po bën ajo. Kjo është një torp, një budalallëk i llojit vet, që është na dina mos jell pa përgjegjshëm. Sepse kështu në po se pari shamia simbolizan pastërtin e qikes, që baba ja vënon qikes, kur ka qenë, asë në Turqi tashmë kjo tradit nuk përfilet. Veç, nuk e di unë kjo shka ka menu me këto, plus tani edhe merë për mja qikë mojen kështu qërshin mi turte, merë të meno. Asë një qikë të na, kjo është një tradit kur qikat para shumë viteve, 500 vjetë jënë martu dikun, për shambull kush e soli Dorontinën, Ismail Kadares, është një farë dhinte, normalisht se edhe interpretimi bëhet si kur kjo kumë ditë ku po shkon, në i farë burgu, a kush e diqka, është paradoks në vete, sepse këtu është embulume, pastaj kjo e jetë me bikini, cila nuse është me bikini dhe me kështu që është e pakuptueshme, është një turp dhe kjo duhet me dhënë përgjegjësi. Mos ndoshta shiko, mos ndoshta Elena në një farë forme se ne edhe edhe i te i kalojmë këto detaje. Mos ndoshta në një farë forme sot ky është një lloj realiteti në Kosovë, i cili mund të jetë duke u rikthyer. Nuk është ka tendenca mu rikthy. Ndoshta ka tendenca më këthy, po unë në ato dasma që kam qenë, nuk pa. Është kjo, kam ujtë kjo, kjo producenti shumë mirë tha, krahina, shambull, komuna Gjakov, Pej, pa. I kanë veshjet jashtë zakone shumë bukura, kam ujtë edhe gjubletën me marrë dhe me promovu që ka hytë tash në UNESCO, po na jem pa përgjegjë shumë kështu, na amësillëm kështu pa përgjegjë shumë edhe nuk i dhojna, nuk, këtu kjo e ka përfaqësu Kosovën. Që një farë mënyre interpretimi si që shbëhet është jo vetëm që është patriarkale, por e si kur kjo kumi ditë ku po shkan. A ka dhënë mesaj të gëbuar, apo është një përfajsim i gëbuar që mund ke dhënë edhe një këndvështrim të gëbuar negativ të ka tatë cilët edhe e kanë parë përfajsim në Kosovës? Po TikTok-u është i mbushur që nuk po dihet se çfarë ka ndodhë, çka është kjo, çka ka dashtë me tregu me këta. Do me thonë, edhe kjo krejt është shumë serioze, thua se po shkon në i farë ferri, nuk kuptohet. Për mu, për personalisht, unë kure kam pa, kam thonën që këta, kush do që ka qena të pjesë e këti ekipit, sojna, nuk ka qenë mirë men. Sepse kjo interpretim, kur përfaqësohet Kosova, që na kem nevoj në gjdo sferë, jo që është kjo në kumë di qëfar eventi, se... Nuk janë duke shku këtu në farnosa, diqka, por na duhet mu reprezentu në njërë dignitetshme dhe të përgjegjshme, jo në këtë formë, jo në këtë formë që me mendu tash krej bota se një farë mënyre, femrat e na janë njërë zakonisht qëtypura ma shumë se diku tjetër, shambull. Ta